Jemi në muajin e Ramazanit dhe zakonisht në këtë muaj lindin shumë pyetje për gjithë ata që agjerojnë, se kur prishet Ramazani, cilat janë disa nga gjërat që mund të bëjnë të prishet Ramazani, a duhet të agjerojnë fëmijët edhe shumë të tjera. Për t'i sqaruar gjitha këto, në qoftë se duhet të dhurojmë gjatë kësaj periudhe edhe shumë detaje tjera, ne do të na sqarojë teologu Ardian Sejdiu. Le të shkojmë. Brenda xhamisë së fshatit Gaçk, teologu Ardian Sejdiu ndau me ne disa mësime dhe informacione sa i përket agjerimit. Ekzistojnë shumë mite të pavërteta dhe informacione jo të sakta sa i përket agjerimit. Dhe nëse mund të japim gjak teksa jemi agjerueshëm apo kemi ilaçe për të marrë e s'dini si të veproni, teologu Sejdiu na i sqaron të gjitha një e nga një. A prishet agjerimi kur lajm dhëmbët pas syfyrit? Padyshim ekzistojnë ca keq kuptime në raport me atë se çfarë e prish agjerimin dhe çfarë nuk e prish agjerimin. Dhe mendoj se është e nevojshme të sqarojmë gjëra të tilla në këtë program. Për shembull, pastrimi i dhëmbëve pas syfyrit, pas lëmës së syfyrit apo gjatë ditës së Ramazanit nuk e prish agjerimin, sepse pastrimi i dhëmbëve konsiderohet diçka e domosdoshme dhe goja konsiderohet pjesë e trupit e jashtme. Vetëm se do të kemi kujdes nga uji i shtuar, uji i cili mund të arrijë në thellësitë e fytit. Nëse uji arrin në thellësitë e fytit dhe rrjedhimisht arrin deri në lukth, pra në këtë rast prishet agjerimi. Po në rast se nuk arrin, po normalisht pastrohen dhëmbët, nuk e prish agjerimin. Dhe këtë na i argumenton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili merrte abdes gjatë ditës së agjerimit dhe e shpërlante gojën si sot populli dhe megjithatë ai vazhdonte agjerimin. Dhe kjo jep me kuptu pra se larja e dhëmbëve, pastrimi i dhëmbëve, pastrimi i gojës ndërkohë nuk e prish agjerimin. A prishet agjerimi nëse përcjellim pështymën? Është një dilemë që shpesh herë agjeruesi bën pyetje dhe vyet në pikë pyetje agjerimi i tij. Për shembull rreth pështymës, a e prish apo nuk e prish agjerimin? Pështyma e cila është pjesë vitale e gojës dhe e fytit dhe që është normale me qarkullu nuk e prish agjerimin. Vetëm në qoftë se, e që kjo nuk ndodh për arsye se njeriu ka vetë dije të tillë, në qoftë se akumulon qëllimisht pështymën për një kohë të gjatë dhe me qëllim që ta gëlltitë poshtë për shkak me shujt etjen, kjo mund t'ja vënë në pikpyetje agjerimin. Për ndryshe, pështyma normale, e cila e ruan natyrshmërinë e gojës dhe të fytit, nuk e prish agjerimin dhe nuk do të kemi fare shqetësim për këtë çështje. Përveç ushqimit e pijeve, çfarë tjetër është ndaluar gjatë agjerimit? Ka disa gjëra të cilat ndikojnë direkt në prishjen e agjerimit dhe ka disa veprime të cilat nuk e prishin agjerimin, por e dëmtojnë vlerën e agjerimit. Për shembull, gjatë agjerimit, nëse han apo pin diçka, apo ke kontaktin tim, në mënyrë direkte prishet agjerimi dhe për këtë ka kompenzim. Ndërsa nëse përgojon, që përgojimi është një prej veprave të ndaluara në Islam, dhe nëse agjeruesi gjatë agjerimit përgojon, me këtë nuk e ka prish agjerimin, por e ka dëmtuar sevapin. Do me thonë, ka mundësi që të vjen iftari dhe ky person të mos ketë shpërblim asgjë për asaj dite, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se gjatë agjerimit largohuni prej fjalëve të ndyta, për fjalëve acerruese, për fyrje, për ofendimeve, sepse nëse nuk largoheni për këtyre, atëherë nuk keni shpërblim asgjë nga dita e agjerimit. Pra e dëmton sevapin, por nuk e prish agjerimin. Nëse ham diçka gabimisht, a prishet agjerimi? Jo, nëse agjeruesi apo agjeruesja gjatë agjerimit han apo pin me harres dhe pa dashje, kjo nuk e prish agjerimin. Përkundrazi, bazuar në shpjegime fetare, kjo llogaritet si lloj dhurate për Zotit Madhreshëm, e ka ushqy pa dashje dhe pa vetdije. Pra, nëse agjeruesi han apo pin diçka gjatë ditës me harres dhe pa dashje,
kjo nuk e prish agjërimin, por kundrazi e anë një farloj shpërblimi prej Zotit të Madhërisëm që i ka ardhur pa vetdije dhe pa imagjinu këtë çështje. A duhet të marrim ilaçe teksa agjërojmë? Kjo është një temë bashkohore e cila zakonisht e provokon edhe atë vetdijen fetare, sepse është çështje e re në krahasim me atë të kohës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe tani është një pyetje shumë e gjatë. A e prishin medikamentet agjërimin apo nuk e prishin? Dhe personi në fjalë, a do të ndërpret agjërimin apo do t'i përdor barnat? Këto forma ndryshojnë. Për shembull, ka disa lloj medikamentesh të cilat e prishin agjërimin. Për shembull, në qoftë se ne përdorim paracetamol dhe të ngjashme me te, që shkon përmes fytyt. Këto medikamente të gjitha, llojet të gjithë, e prishin agjërimin. Por në qoftë se marrim medikament përmes injeksionit, por jo në damar, jo në vena, kjo nuk e prish agjërimin. Ose në qoftë se marrim diçka e cila është në formë të ajrit, për çështje të astmës, kjo nuk e prish agjërimin. Pra agjërimin e prishin vetëm ato medikamente të cilat mirën përmes gojës, që janë në formë të sulfatave, në formë të hapave, dhe për cilën me ujë apo pa ujë, këto e prishin agjërimin, dhe agjërimin e prishin çdo lloj medikamenti i cili jepet direkt në vena. Për shkak se llogaritet si ushqim, ndërkohë që gjatë agjërimit ndalohet ushqimi. Pra medikamentet të cilat depërtojnë përmes fytyt e prishin agjërimin, ndërsa medikamentet të cilat jepen përmes injeksionit, por jo në vena, nuk e prishin agjërimin. Dhe se agjëruesi i cili ka probleme shëndetësore të llojit të tillë, nëse është e mundshme me përdor medikamentin hapin në syfyr dhe në iftar, është mirë për te. Po nëse ai ka një problem serioz dhe se do të patjetër gjatë ditës me përdor hapat, ai nuk e ka obligim të agjëron, por e ka për obligim me shty agjërimin deri në kohën sa të t'i përmirësohet shëndeti. A duhet të agjërohet me çdo kusht? Pa dyshim se agjërimi është obligim, ndërsa për të agjëruar janë disa kushte. Kushti i parë është mosha madhore, që personi apo persona në fjalë të arrijnë moshën madhore. Të jetë e vetëdijshme logjikisht, pra të ketë një pjekuri mentale, të ketë një pjekuri fizike dhe të jetë musliman. Në qoftë se plotësohen këto kritere, agjërimi është obligim i domosdoshëm për secilin besimtar dhe besimtare, dhe se këtu nuk ka përjashtime. Përjashtime bëjnë vetëm ata të cilët janë të sëmurë apo janë të shtyrë në moshë, ata pra lirohen për agjërimit përkohësisht derisa të forcohen, dhe në rast se janë të shtyrë në moshë dhe nuk ka mundësi që të riparohen për shkak të moshës, të tillët e marrin shpërblimet e Zotit Madhërisëm dhe për ta s'ka fare problem, ndërsa të tjerët e kanë të domosdoshme agjërimin. Çfarë tjetër e prish agjërimin? Agjërimi është një fushë e gjanë e studimit. Shpeshherë ka edhe mos kuptime të qarta rreth saj, te masa fjalët e agjëruesi. Shpeshherë është nevojë domosdoshme që të sqarohemi për çështje të ndryshme, sepse është një kapitull i gjatë. Ajo çfarë vërejë nëpërmes pyetjeve që vijnë në rrjetet sociale, ka disa dilema që duhet të sqarohen. Për shembull, agjërimi nuk e prish pastrimi gjatë ditës, që është një pyetje e shpeshtë na bëhet neve. Për shembull, ka punu gjatë ditës dhe vjen në drek do mu pastru dhe thot, a e prish apo nuk e prish agjërimin pastrimi. Pastrimi i trupit nuk e prish agjërimin. Çështja tjetër që na bjen shpesh të përballë me këtë pyetje, dhënia e gjakut. Dhënia e gjakut për analiza të ndryshme dhe mbas të nevojës nuk e prish agjërimin, sepse ka dalë diçka pi trupit. Kur del diçka pi trupit e prish abdesin, por jo agjërimin. Pra dhëmja e gjakut nuk e prish agjërimin. Kemi pyetje të tilla, të cilat thonë për shembull se unë s'kam mujt me u çu në syfyr, me u ngrit në syfyr. Dhe jam çu për shembull ora 8. A kam sot agjërim apo nuk kam agjërim? Po, në qoftë se nuk çohet në syfyr. Dhe je çu mas syfyrit, mas i ka thirrë ezani sabahut, deri në kohë të drekës, ti ke domethënë agjërim dhe momenti kur zgjohesh e bën jetë për ditën që je. Pra ki agjërim, do të më vazhdu agjërimin sepse mos çumja në syfyr nuk e ka prish agjërimin. Dhe kemi dilema tjera për shembull, deri te atje se a e prish agjërimin me fjet ditën apo nuk e prish. Edhe kjo është pyetje që bëhet shpesh, por ne duhet të themi agjëruesve se me fjet gjatë ditës nuk e prish agjërimin.
sepse nga njëra agjëruesi ka nevojë të domosdoshme për pushim, e këto gjëra i ka dizajnu dhe i ka sqaruar feja në mënyrë më të mirë të mundshme. Faleminderit shumë që ndoqë këtë video. Për më tepër video si këto, bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube ATV Live.